vlazën të dashur, shqiptarit nuk i ka hije me kon ryshe përvec se në rrugën e Zotit, përvec se më kon besimtar, shiqani sa i madhësht Zoti, atyre anti-islamizve, islamofobve, ju del bëja shpejt, për vesh në i kanë pas shurdhu, e syt në i kanë pas qarru, armisht e dinit dhe armisht e këmbi tun, tu thonë, a këmbi a feja. Nuk ka huëgjë, në ftyrë të ke prej shqiptaris, e që nuk është pytë për këtë pytje. Nuk ka haqji, e nuk ka gjemot, që i vetë një se cilin, e që se kanë pytë. E që ka u bo tash, po dalin tash, po të njëjtit, e po thujnë, nas jena këmbë shqiptar, jena kosovar. Shë që sa i madhë Zoti, ja u qetë në shesh, bëjen, se ata se kanë posë për i zetë Zotit këtë punë. Se kanë pasë vlazni, po na kanë pasë shurdhumërë me këtë pytje, po na kanë pasë tranua vlazni të dashurit e mi. Kështu që po del në shesh, se shqiptar jetë a i cili ja ka dhonë besën Allahut, sa i nuk ndryshën. Une jam shqiptar, musliman, deri sa të rajqili e të jetë gjollë toka, e të lindjelin lindje, e të përëndën përëndim. Edhe jam krenar me këtë. Normal, kam shtetin tim kosovar, por pse kam identitetin shqiptar, nuk bjen ndesh pse i one jam shtetas i Kosovës. Qka ko kjo? Pastaj të dashurit e mi, edhe një gjë tjetër që do duhej me e theksu. O vlazën, t'i bajmi pun për hirtë të Zotit, sepse kur t'i baj për hirtë Allahut, pasha Allahin qysh do t'a hedhëm farën, Allahut do t'a bin. Amo do t'a krym detyren tënë, punën tënë, angazhimin tënë.